بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. ما من الله جات مشيش من مشيش لوتت شم شكرت po bëjmë përpjekje në pak minuta me sëru këtë nyje nëse këtë problematiken që është të zhvillu si do mëzë asoj dite. Nesër është ditë gjumaje dhe ka rastis të jetë dhe ditë Arafatit. Në mendin e shumë njëzve është një loj të leash, një loj problematike, një loj nyje se a bënd të agjërohet nesër nëse kemi të bëjmë me agjërimin e vetëm gjumaz, dhe më thonë nuk ka agjëru tajten, edhe sigurisht nuk do të mund të agjëroj të shtunën, sepse është edhe dita e pare bajramit. Në këso situata të dashur vëllezër dhe motra, do të kemi shumë kujdes, sepse kemi nevojë për harmonizimin e teksteve. Tani i kemi dy hadithe këtu para vetit, ose dy bota të haditheve. Pjesa e pare haditheve ku flasin për vlerën e ditës Arafatit, vlerën e agjërimit ditës saj, për ata që nuk janë me haxh, dhe si që dini, hadithi është edhe në koleksionin e muslimit, atë llogaris që shka thonë pejgamberi alayhis salam, që ai i cili agjëron ditën e Arafatit, t'i fshihen gjunahet e dy vite, vitit të shkuar dhe vitit të ardhshëm. Anën tjetër, i kemi hadithet të cilat e ndalojnë agjërimin e disa ditëve, si sidomos kur flasim për shtunën dhe për të premte. Para disa viteve ka pasra Arafati njëjtën telashe, ka pasra në ditën e shtunë dhe është zhvillu njëti debat, sepse për të shtunë dhe për të gjumon ka hadithe, ka tekste në cilat ndalohet agjerimi. Hadithi i në cilin pejgamberi a.s. e ka ndalu agjerimin, është gjithashtu hadith autentik, është në Buhari dhe në Muslim, ku thot pejgamberi a.s. mos agjerojnë ditën e gjumon vetëm nëse e agjerojnë një ditë para saj ose një ditë mra pasaj. Apo ashtu si që është transmitimi që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka porosit një gru që e ka pa të agjëru dhe e ka pyt, a ka agjëru dje ju? A do të agjërish nesër ju? E i ka thonë prishe, dhe më thonë mos agjëro ditën e gjumon. I kemi dy tekste, tekste cilat flasin për vlerën e Arafatit dhe tekste cilat flasin për ndalimin e gjumos, agjërimit ditës e gjumos. Tani këtu ka nevoj harmonizimi dhe atë që e kanë bëhë dhe shumice e djetarëve është që të kemi kujdes për çfarë ndalese po flitet këtu dhe për çfarë preference po flitet këtu. Aspekti ndalimit të agjerimit gjumas është kuptimi që është kuptimi përgjithshëm, çdo lloj përpjekje me madhru me agjerim ditën e gjumas, me veçu me agjerim ditën e gjumas është ndaluar në kuptimin e përgjithshëm. Mirë po, nëse në ditën e gjumas bjen një ditë në cilën preferohet agjerimi, si që është dita Arafatit ose dita Ashures. Dhe për këtë ditë ka tekste të cilat e preferojnë agjerimin, si kur është dita Ashures ose dita e Arafatit. Në këtë rast lejohet gjithësysh agjerimi me këto hadithe të cilat mund të jenë specifik nga rregulli përgjithshëm. Rregulli përgjithshëm thotë s'duhet të agjëru gjumaja në situata të zakonshme, në ditë të rëndomta. Mirë po, nëse vjen një ditë e cila është specifike, e në cilën ka dhonë pejgamberi porosi për me agjëru, atëherë kjo ditë është përjashtim i kësaj gjumaje. Do të thonë ne do të agjërojmë nesër si përjashtim, sepse nesër nuk do të agjërojmë pse është e gjumë. Nesër do të agjërojmë pse është ditë Arafati. Kjo është çelësi i zgjidhjes. Do të thonë, nëse agjërojmë vetëm pse është e gjumë, ka ndalesë. Mirë, por nëse agjërojmë që është ditë Arafati, ka urdhëres ose ka porosi ose ka stimulim dhe është sunet i fort për agjërimi ditës Arafati. Ky lloj shpjegimi, domthonë në këtë shpjegim kanë shku shumica e ulemave, nuk po du me cek emrat djetarve, por po du me ju siguru që në këti mendimi janë shumica absolute gjithë umetit dhe krejt djetarët edhe më hershmit, edhe të më vonshmit janë të pajtimi që bën lejohet dhe një farëforme është se vapi ma të agjërohet ditë Arafatit edhe nëse bjen ditën e gjumë ose nëse bjen ditën e shtunë. Kjo është ajo fetfaja e shumicës e djetarve, shumicës absolutet djetarve. Normal, nëse flasim për ma mirë, do të ishte ma mirë të agjërohet edhe ajtja dhe premtja. Njërë që thjesht mos të kishim pas problem mas nej me s'kish pas nevoj me harmonizu hadith ose me linë dhejt e kytë konflikt mes teksteve. Mirë po, prapë po them, edhe njëherë lejohet gjithqysh agjerimi ditës gjumo i vetëm i vequar
nëse me atë agjerim synohet Arafati e nuk synohet dita e gjumë. Selamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.